aktori Lec Shkreli gjatë grindarisë së tij kanë ndjekur rrahjet e zemrës. I lidhur në mënyrë të pashmangshme me traditën dhe tokën shqiptare, shpalos plot emocion, ndjesit personale, larg modës, larg zhurmës. Penelat e ti transmetojnë një intensitet ngjyrash të pangatrueshme, po nga e ka burimin kjo forcë koloristike. Ti imitoj shpeshherë floririn, ti imitoj brillantët, ti imitoj qelqin. Këtu është ngjyra juaj? Kjo është edhe, do më thënë, ajo dëshirë që kam unë që të fusë materiale të çmueshme mrend në pikturën tënde. Është ornamentika në radhë parë që më nxit. Gjatë karrierës së tij artistike, Shkreli pranon se është udhëhequr nga tre elementë. Ta kuptoj vetveten se ku është. E dyta duhet të jetë talenti, e treta do shumë punë. Një prej këtyre elementeve po të mungojë, nuk konkludon, nuk bëhet arti. Peisazhet, natyrat e qeta dhe portretet transmetojnë dukshëm motivet shqiptare. Shpesh piktura e tij ngjan me ikonografinë si kompozim dhe ngjyrë. Artisti pranon se këtë e ka bërë në mënyrë të qëllimshme. Unë duke i parë ata, kam pëlqyer shumë kultivimin e ngjyrës edhe të raporteve të bukura që ata kanë vendosur. Kuptove? E natyrisht dhe ornamentet i kanë përdorë ata. Ata kanë futur dhe argjentin real, edhe floririn real. Motivi i çeljes së kësaj ekspozite është ky. Nuk mendoj që unë të bëj një ekspozitë që çudis botën. Nuk mendoj që unë kam dëshirë ta shtri pikturën që kam dhe për ta parë si tush të shtrirë se si duken dhe raport njëra me tjetër, se studio natyrisht aq sa është nuk të lejon shumë dhe për të marrë mendime edhe nga të tjerët. Piktori vendos veshtrimin e tij me një kujdes delikat mbi figurën njerëzore, sidomos mbi figurën e femrës. Nudot prej vitesh thot se nuk i aplikon dhe arsyet janë këto. Gjithmonë nga fantazia shkon deri diku, edhe kurse e vërteta është kjo që natyra të jep. S'kam vetëm grafik, mund të kem bënë një gjë, mund të kem vizatuar një gjë, se kam zhveshur si tush duke qenë edhe me rrobë. Lec Shkreli nafton udhëtimin e tij përmes heshtjes, të shijojmë energjinë artistike, e cila shpaloset në këto punime si poezi.